Ja prokja është banjo e Dunovit, e cila shërën shumë smundje, afërsisht edhe 70 smundje të lëkurës e të ndryshme. Të vendi mërkullushum, ajri pasër, edhe shumë shërus ujë kësaj banje. Natyra shumë e bukur. Ja vlenë të vizitohet këj vend, sa të gjikë, edhe shërus për shumë smundje. Kjo është banja e Dunovit për shumë smundje shëruse, ujë natural, ujë banjë e ftoftë për shumë shëruse, për shumë smundje ndryshme. Thank you.
Ja.